Lajm i mirë për shqiptarët që jetojnë në Greqi. Ja çfarë pritet të, të ndodhë nga 1 nëntori. Ambasada shqiptare në Athinë njofton se nga data 1 nëntor emigrantët shqiptarë që jetojnë në Greqi do të zgjedhin vetë ditën dhe orën për të paraqitur në ambasadë, për të marrë shërbimet dhe më në fund do të evitojnë radhat dhe nuk do të kenë probleme si dikur. Konsulli shqiptare Joana Zhonga Sjeron se përfajsia jon diplomatike është ndoshta e vetëmja përfajsia një shteti në botë që punon me 2 dhe 3 turne duke i shërbyrë dhe në 800-1000 emigrantëve në ditë. Zhon nga sjeron se Ministria Jashme ka shtuar staf në ambasat dhe konsulata tona, ndërsa për her të parë që prej nëntorit do të aplikohet një shërbim pilot për t'ju ardhur në ndim emigrantëve që banojnë në ishujt e shumë të vendit. Kështu që për 27 korriku të këti viti dhe deri sot janë kryen 24.000 aplikime dhe janë shpërndarë më shumë se 20.000 pasaporta dhe karta identiteti. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.